pá, nuk është dëshirë. Është diçka që po iku, nuk rikthehet përsëri. E si mund ta shfrytëzojmë gjithë të kohë që na është dhënë në një mënyrë efikase, përveçse të lexojmë. Të lexojmë libra. Le ta bëjmë këtë qëndrim më të bukur. Unë vendosa të lundroj me fantazi. Këtë mund ta bësh dhe ti.